Që në fushatën që kemi pas në 2015 dhe që kemi zhvilluar bashkarisht në Fier, edhe unë, edhe kandidati im në atë kohë, Zoti Ali Beaj, kemi qenë paka shumë në një mendje dhe një nga prioritetet tona, nëse do të fitonim bashkin, do të ishte pikërisht fusha e mbetjeve që ekziston aty dhe që ishte bërë një gangrenë e madhe. Unë do t'ju sjell këtu për shumë pak sekonda për të provuar ndofta edhe këtë, një prononcim që ka bërë Zoti Ali Beaj në asko. Ju lutem. Zoti Subashi, unë me shumë dëshire fredh dhe Zotin Ali Beaj këtu po ta kërkoni kolegët socialist. Po patjetër. Patjetër. Ju lutem. Jeni duke dëshmuar ju unë fres dhe Zotin Ali Beaj këtu. Po, zonja Dhima pyetje. Ta dëgjojmë Zotin Ali Beaj. Çka ka thonë? Së është kryetari. Çiko, Zoti Subashi, ju lutem koleg. Zoti Subashi, do të administroj si prove dhe këtë deklarat të Zotit Ali Beaj. Ju lutem, Zoti Subashi, më dëgjo. Të lutem. Zoti Subashi, ju lutem. Po shumë e mirë është, nuk diskutojnë gjërat mira, thot Zoti Ali Beaj. Po me qetësi, pa tjetër. Dhe unë jam e sigurt, ja u them unë se e kam dëgjuar, Zoti Ali Beaj ka thënë... Dhe sot, Zoti Berisha... Ju lutem, Zoti Subashi, unë e kam dëgjuar dhe ka vlerësuar pikërisht situatën që thotë që ka 30 vite që menaxhohet nga socialistët. Fieri ka degraduar, ka mbetje, unë e di çka ka thënë Zoti Ali Beaj, jam shumë e qartë për këtë gjë. Patjetër, do ja administrojmë njësoj si Zotit Luciano Boçi, do ja administrojmë dhe ju celularin, zonja Dhima.